Rikthehen rreshtet e dëborës. Vjen kthesa e motit pas datës 20. Gjysma e dytë e prillit pritet me. Sipas sinoptikanes Tanja Porja, gjysma e dytë e prillit pritet me më shumë rreshtje shiu dhe më pak diell, ndërsa termometri ngjitet deri në 30 gradë Celsius ditën e mërkurë dhe më pas drejt normalizimit të vlerave termike. Nga mesdita e të enjtes priten rrebeshje shiu dhe vranësira. Ndërkohë, pas datës 20 vjen ndryshimi i motit, kur priten rënje të temperaturave dhe rreshje shiu dhe dëbore në zonat malore. Ndërsa për muajin maj, sinoptikania u shpreh se shpresojmë që të jetë një muaj tipik me pak rreshje dhe me shumë diell.